Fakt sa po ka nisur sërish të punimet nga forcat greke, sa po ka nisur fakt në këtë moment dhe sa po është zbardhur dita dhe ka nisur direkt punimet për të nxjerr trupat e pajet që gjenden ende në Rënoja. Keni disa informacione në fakt të tjera që përveç dy familjarëve, dy pjesëtarëve të një familje, pra babë e birë, sigurisht se ne kemi përmendur edhe pak më parë, dyshohet që të kenë ende fëmijë në Rënoja, të kenë ende pjesëtarë të tjerë të familjes sipas një dëshmie që kemi marrë një banori e pra një fëmijë të personave të cilët gjenden ende në Rënoja. Po. Po klodin në të momente forcat e të cilat greke. E kuptoj, në fakt, po, ashtu si duket edhe nga pamje dhe shumë e vështirë në fakt, pasi është një Rënoj e madhe cila ka përfunduar në tokë dhe bëhet fjalë për banorët e katit të parë, cilë ata janë me rrezikshmëri të lartë, pasi e gjithë pjesa e sipërme e ndërtesës është rrezuar në katin e parë dhe kjo e bën të pamundur edhe depërtimin, ndoshta për të patur një kontakt me persona të cilët gjenden aty. Për të shpresuar nëse do të ketë persona të gjallë sipas banorëve dhe informacioneve që ne morëm, por edhe sipas së qendrës time gjatë natës këtu, në fakt ka patur disa reagime dhe zëra nga persona ndryshëm dhe kërkim ndihmë në orët e para pas ndodhjes së rrëzimit të kësaj ndërtese. Por tashmë nuk mund të themi me bindje të plot që kemi ende persona të cilët janë në jetë aty për shkak të orëve të gjata të qëndruara në këtë Rënojë dhe për shkak të qoftë edhe për shkak të temperaturave të shumta. Por fat i mirë, lajmi i mirë është fakt që tashmë kanë nisur sërish kërkimet, ashtu sikur se ne lajmëruam më parë për faktin e vetëm që tashmë ka zbarë dita dhe ndoshta kërkimet do të jenë edhe më të shpejta, ndoshta edhe në kohë më në rekord dhe ndoshta kemi një rezultat pozitiv. Unë thashë pak në fakt që dyshohet që të ketë persona të tjerë, sigurisht se ne e lajmëruam jo vetëm dy persona të një familje atë birr, por dyshohet të ketë persona të tjerë dhe le të shpresojmë që ndoshta kemi ende jetë aty për të nxjerrë. Por kjo mbetet për të parë në vazhdim, pasi në fakt ajo që ne shohim aktualisht në këtë moment dhe nëpërmjet pamjeve është pak sa e vështirë për të dhënë një përgjigje pozitive nëse disa persona aty janë ende në jetë. Por le të shpresojmë padyshim. Po. Po, në këtë pallat ku jemi aktualisht, në fakt ne dyshonim që bëj fjalë vetëm një ose dy persona, cilët ndoshta vazhdonin të gjendeshin në Rënoja. Por ky është informacion që ne morëm mbrëmjen e dieshme për shkak të disa personave të tjerë, pra banorë të cilët u larguan pasi ndoshta edhe për shkak të trysnisë apo panikut që kishin pësuar dhe nuk mundëm që të kishim informacion të plot, por në pak minuta më parë, pra në ditë sot me të mëngjesit, ne morëm informacion nga një zonjë pranë një fshinje këtu që dyshohet ende të ketë persona të tjerë në Rënoja, pra dyshohet persona të katit të parë. Dhe bëhet fjalë vetëm për këtë pallat që ne ndodhemi aktualisht, një pallat që ne kemi përcjell në fakt edhe me pamje gjatë natës, ndërsa sepse këtu në fakt ande janë rrëzuar tre pallate, pra janë tre pallate të cilët janë dëmtuar tepër dhe është ky pallat i cili dyshohet janë disa persona, por gjithashtu në një pallat ngjitur dyshohet të jetë edhe një çift tjetër. Pra një çift, një informacion ky i marr nga një shtetas shqiptar i cili kishte jetuar prej kohësh në Greqi dhe pretendojnë që është ende një çift në pallatin ngjitur. Por deri në këtë moment punimet vazhdojnë në pallatin që po jepet pamjet aktualisht dhe sipas informacioneve që u mora në fakt dyshohet që të ketë ende persona të tjerë të paktën në katin e parë. Gjithë ata persona të cilët kanë qenë katin e parë në pamundësi për të larguar pasi gjithë Rënoja i ka rënë sipër. Le të shpresojmë që të ketë ende jetë dhe diçka pozitive është që puna ka nisur tashmë intensivisht nga forcat greke, nga forcat cilët bën të mundur dhe nxjerrje disa trupave ditën e djeshme, që disa prej tyre edhe të nxjerrë gjallë. Kështu që le të shpresojmë deri në fund me shpresën se do të kemi diçka pozitive. Po. Orët e para të mëngjesit të sotëm, sot fakt ka patur edhe persona të tjerë, pra
partnerët tjerë që kanë ardhur në vendngjarje, ka qenë forcat maqedonase, serbe, por gjithashtu ato që duan theksuar më së tepër janë forcat e zjarfikësve të Kosovës dhe forcat greke, të cilat kanë bërë një punë të jashtëzakonshme ditën e djeshme. Gjatë gjithë pasdites, por edhe mbrëmje deri në orët e para të mëngjesit, sikurse ne e tham, ato kanë qenë në një kërkim intensiv, është bërë vetëm një shkëputje pa kohësh, ndoshta jo ndoshta, por kemi marrë informacion, është bërë për shkak të terrenit të vështirë, për shkak të temperaturave të ulta dhe errësirës. Por sapo ka zbaruar dita, ashtu sikur Satana njofton, kanë nisur punë intensive dhe realisht është për të vlerësuar fakti që forcat greke janë treguar shumë profesionale dhe kanë arritur të nxjerrin brenda një kohe shumë të shkurtër disa persona të cilët janë gjendur në rënoja. Sot sikurse thash edhe në fillim kanë ardhur disa forca të tjera, por në këtë moment operacioni vazhdon të jetë nën komandën e forcave greke, sigurisht shoqëruar edhe me zjarfikset e Kosovës, një altenim i punës së përbashkët që të shpresojmë shumë që të kemi një frytë pozitiv. Kemi informacione që do të merren edhe nga forcat fqinje të tjera që ndoshta do të insistojnë që të kemi dhe ndihmesën e tyre ndoshta në pallatin pranë kësaj pallati që është aktualisht, por ende nuk ka filluar puna, kështu që deri në këtë moment ne presim të nisim kemi një rezultat në këtë pallat. Në moment që do kemi forcat e tjera fqinje në pallatin ngjitur, padyshim që do ta kalojmë si informacion edhe më të detajuar. Pande. Këto janë pamjet aktualisht të pallatit të gjendur. Ashtu si kurse pritej, edhe në fakt edhe thashtë dhe pangon parë që gjithë shka që ishte kryor ishte për shkak të orëve të para të mëngjesit dhe ishte një kaos, sepse shumë persona ishin e gjumë, ndoshta edhe drejtuesit për shkak qetësia, po në fakt një momenti për mirësimi të gjendjes së tyre fizike dhe emocionale, tashme janë kthyer normaliteti pasi kanë ardhur personat përgjegjës, pra administratorë, le t'i quajmë kështu, dhe kanë shpëndarë çdo gjë që është e mundur. Vazhdon ende shpëndarja, duhet që gjithçka është kthyer normalitetit, ka patur edhe disa zjarre të ndezura në rast se ata kanë pasur ftoht, pra është ardhur në ndihmë që nga orët e para të mëngjesit, kështu që çdo gjë është kthyer normalitetit dhe zonja në fjalë e cila pati dhe ankesa tashmë është drejt të marrjes së materialeve që kishte të nevojshme. Por ajo që është më tepër e vlefshme tani dhe që është fokusuar e gjithë vëmendja e mediave por edhe banorëve është fakti i personave të cilët vazhdojnë të gjenden në rënoja. Janë ende forcat greke të cilat po vazhdojnë të bëjnë të pamundur për të nxjerrë personat të cilët gjenden në rënoja aktualisht. Unë e thash edhe në lidhjet e para në fakt që ajo që është përpjekur më së shumti ka qenë nxjerrja e dy trupave të një familje A të B, të cilët fatkeqësisht kanë qenë para njëri tjetrit. Djali në fakt ka qenë deri në orët e vona të pasdites së ditës së ndjeshme pranë në jetë dhe në momentin e fundit ka ndërruar jetë për shkak të plagëve të shumta që ka marrë. Në këtë moment sapo ka filluar operacionin dhe presim që të kemi dhe rezultate pozitive. Në momentin që do të kemi ndërhyrjen e forcave fqinje, sikurse e përmenda, pra të forcave të tjera fqinje në pallatin ngjitur, pasi dyshohet edhe aty që ka një çift tjetër shqiptar, do të kemi patjetër prononcimin live për të dhënë detajet dhe informacionet e fundit më të detajuara. Po. Jemi me pamje live aktualisht. Thank you.
Fuck.